Kryeministri Berisha deklaroi sot në seancë plenare të kuvendit se do të digjitalizojë procesin e votimit për të garantuar në këtë mënyrë transparencë të plotë të zgjedhjeve. Partia Demokratike akuzon kreun e Partisë Socialiste se me përjashtimin e oponencës po synon që ta privatizojë këtë parti duke e kthyer në modelin e dikushëm komunist. Nënkryetari Patozi shprehet se mbështet deklaratat e Presidentit për kandidatura jo politike për gjykatën e lartë dhe atë kushtetuese. Pas premtimit dhënë zë vendës Kryeministrit dhe Ministrit e Jashtëm Ilir Meta në Beograd se Serbia do të bëjë më shumë për luginën e Preshevës, Presidenti serb Boris Tadiç ka vizituar sot këtë luginë, ku është takuar edhe me komunitetin shqiptar dhe ka premtuar zhvillimin e zonës. Shqipëria do të përfitojë brenda këtij viti një regjim pa viza në vendet e hapësirës Schengen. Garancia u dha sot nga zëvendës Kryeministri dhe Ministri i Jashtëm Meta, sipas të cilit qeveria ka plotësuar të gjithë kriteret e kërkuara për këtë qëllim. Trajneri i Besës, Shpëtim Duroj, është drejtuar organeve kompetente për të denoncuar dhunën e ushtruar ndaj tij prej kryetarit të Bashkisë së Peqinit Ilir Rushi. Ai thotë se dhuna e pushtetarëve është shembull i keq për tifozerinë. Inspektoriati i ndërtimit do të ndërmarrë një aksion për prishjen e ndërtimeve pa leje në Bregdet dhe në akset rrugore kombëtare. Kryeri i këtij inspektoriati Gjergj Bojaxhi tha sot se nuk do të tolerojë zvarritjet apo mosbatimin e ligjit në këtë drejtim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia firmosën sot në Prag një marrëveshje për reduktimin e armëve nukleare, e cila u konsiderua historike nga dy presidentët Obama dhe Medvedev. Ata diskutuan edhe për Iranin, ndërsa paralajmëruan këtë vend për pasoja të rënda nëse e cënon sigurinë botërore. UEFA Europa League rikthehet sonte në Supersport në takimet e dyta që do të përcaktojnë ekipet gjysmëfinaliste. Takimet më interesante janë Liverpool Benfica dhe Atletico Madrid Valencia. Me mbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan për të njohur me zhvillimet kryesore të kësaj të njëjte të 8 prillit. Kryeministri i vendit Sali Berisha në punimet e sotme në kuvendin e Shqipërisë deklaroi se do të digjitalizojë procesin e votimit, pasi kjo sjell një transparencë të plotë të zgjedhjeve. Më tutje në fjalën e mbajtur në sallën e kuvendit në seancë plenare, kreu ekzekutivit ju drejtua opozitës se ajo ka frikë nga teknologjia. Kurse ju po e bukur është se do nxjerrë dhe ju nga kutia. Po, do nxjerrë dhe ju nga kutia. S'do ketë në zgjedhjet e ardhshme. Ju jap fjalën deri se s'do ketë më as kuti, as komisione, as flet votimi. Prit, keni frikë nga teknologjia. Mos u tregoni prehistorik, më dëgjoni mua, do të marr fund, gjyqi i shëmtuar publik që po u bëni çdo ditë në parlament 20.000 komisionerëve socialistë. S'ka më komisionerë, ka vetëm votim me gjurmën e gishtit, të bazuar me ID. Po, kam gjetur. S'do ketë më flet votimi, do ketë ekran e flet votimi, s'do ketë më kuti votimi, se çfarë do thoni ju pastaj kur të veç kutiton ju? Në thoni ju mua, çfarë? Mos zotëri, të nderuar miq, ju do keni stenografat prap, do keni stenografat për të filmuar, i merrni ato se do jap dhe baterit, ja pa baterin e sa këto. Kështu që ju garantoj që ju ndryshoni statutet, unë do ndryshoj procedurat e votimit. Ju ndryshoni statutet, unë do elektronizoj, do digitalizoj votimin. Dhe pastaj, çfarë do mbetet ju? Do jepni fund persekutimin që po u bëni 20.000 burrave dhe grave të pafajshëm të partisë suaj. Le mos u merrni me to. Merruni me Sali Berishën, merruni me kritika ndaj qeverisë. Ky është problemi, mos do jam topë. Jo të merri tani çdo ditë këtu, vazhdoni të nderuar deputet. Vazhdoni, po do mbeti siç thot Fanoni, do mbeti siç thot Noni, në ato
përkthimet e valgjit e tij si kofini pas të vjelit. Ishin disa nga deklaratat e Kryeministrit vendit Sali Berisha në punimet e sotme të kuvendit të Shqipërisë, një kronik më të zgjeruar do ta mësoni në takimin e radhës me Departamentin e Lajmeve. Ndërkohë Partia Demokratike ka akuzuar kreun e Partisë Socialiste Edicioni Rama se këtë forcë politike po e privatizon, madje po e shndron këtë grupim në frymën e dikushme totalitare, duke përjashtuar mendimin ndryshe. Në një intervistë për televizionin Klan, nënkryetari i grupit kuvendor demokrat zoti Patozi është shprehur ndër të tjera se ka një ironi në programin politik të Partisë Socialiste. Përpjekja për të futur brenda gjirit të kësaj force edhe ish të përndjekurit dhe ish pronarët, ironi sepse Edicioni Rama në zgjedhjet e kaluara u tregoi atyre derën. Më tutje zoti Patozi ka folur edhe për kandidaturat e gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese, duke mbështetur qëndrimin e Presidentit Republikës Bamir Topi, që ato të jenë jo të politizuara dhe pa lidhje me të kaluarën. Një ditë nga Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste, kryetari i grupit kuvendor demokrat Patozi akuzon kreun e Selis Roz Edicioni Rama për privatizim të partisë dhe reduktim të çdo hapësire për mendimin ndryshe. Një logjik që sipas zotit Patozi të çon tek profili i hershëm i Partisë Shtet. Kreu i grupit kuvendor demokrat i referohet vendimeve të marra në asamble, të cilat përjashtuan dhe kërkesën për zyrtarizim të oponencës kolektive. Ka një blindim, do thoja, të pozicionit të kryetarit të partisë, po jo në kushte normale, por edhe në rast se ai humbet 10 zgjedhje radhazi, ai sërish ruan karrigën e kryetarit të Partisë Socialiste dhe ky është një zhvillim dramatik. Është një lloj privatizimi i paligjshëm i Partisë Socialiste nga kryetari i saj, i cili me ndryshime statutore fiton drejtën që të jetë administrator i përjetshëm i kësaj ndërmarrje edhe në rast se ajo rezulton vazhdimisht me humbje. Pra, në këtë këndvështrim, unë do thoja që ka asambleja djeshme prodhoi një lajm të keq për qytetarët shqiptar, por veçanërisht për socialistët shqiptar. Dhe si për ta bërë akoma më qesharak këtë zhvillim negativ të asamblesë Partisë Socialiste, në programin e saj politik janë shtuar edhe shtresat e ish përndjekurve politik dhe të ish pronarëve. Janë pikërisht të dy kategoritë sociale më të goditura jo vetëm në 8 vjetët që Partia Socialiste ishte në pushtet, por po të marrim parasysh dhe origjinën edhe në 50 vjet të diktaturës Enver Hoxhës në Shqipëri. Janë shtresa të cilat vetëm disa muaj më parë kryetari i Partisë Socialiste u tregoi derën dhe u tha që të shkojnë te partia e tyre. Përsa i takon dialogut politik mazhorancë opozit, zoti Patozi kujton kuvendin si institucionin e vetëm për debat. Madje këtu kreu i grupit kuvendor demokrat i referohet dhe deklarimit më të fundit të bërë në media të kryetarit të shtetit, deklarim që përjashton rikthimin tek tryeza politike në presidencë, por që ofron kuvendin si shansin për zgjidhje të ngërçit politik. Sigurisht ne jemi në parlament dhe ata janë me një këmbë atje dhe ne presim që ata të hyjnë një herë për gjithmonë në parlament, duke mos e mbajtur kokën nga dera. Dhe ne jemi të gatshëm të hapur për çdo lloj dialogu brenda institucioneve, brenda parlamentit, që është institucioni më i rëndësishëm i këtij vendi. Dhe sa për deklaratën e Presidentit të Republikës, them që është një deklaratë korrekte, normale, e cila në një farë mënyre heq çdo lloj mundësie për vijimin e tryezës dikushme të Presidentit të Republikës, e cila besoj që i dha frutet e saj për aq sa mund të jepte. Në intervistë për televizionin Klan, Patozi flet dhe për procesin e përzgjedhjes së kandidaturave të reja për gjykatën e lartë dhe atë kushtetuese. Mazhoranca respekton të drejtën e kryetarit të shtetit në përzgjedhjen e kandidatëve të rinj. Patozi tha se mazhoranca si kundër Presidentit Topi mbështet kandidatura jo politike dhe pa lidhje me ish regjimin e vjetër komunist. Ne jemi plotësisht dakord që kandidaturat për gjykatën e lartë dhe për gjykatën kushtetuese nuk duhet të jenë politike dhe vlerësimi i Presidentit është korrekt. Ne jemi plotësisht dakord që Presidenti i Republikës të bëj përzgjedhjen e këtyre kandidaturave përmes një procesi sa më transparent, por ndërkohë nuk mund mos e themi që kemi prirjen për të mos votuar asnjë kandidaturë politike, për sa kohë që ne as nuk kemi bërë ndonjë propozim dhe as nuk do të bëjmë ndonjë propozim tjetër për anëtarët e gjykatës së lartë apo për anëtarët e gjykatës kushtetuese. Kryetari i grupit kuvendor demokrat Patozi ftoi opozitën të bëhet pjesë e procesit për përzgjedhjen e kandidaturave të reja për gjykatën e lartë dhe atë kushtetuese. Nëse kjo do të ndodhë, tha zoti Patozi, opozita do të tregojë se vlerëson rëndësinë e institucioneve të pavarura.
Aksionet më të fundit politike të ndërmarra nga Partia Socialiste menjëherë pas humbjes së zgjedhjeve janë konsideruara të dështuara nga dy analistë të njohur politik në vend, Blendi Fevziu dhe Andi Pushati, të cilët kanë folur për marrëdhëniet e kushtëzuara të Partisë Socialiste me kuvendin, rifillimin e protestave, por edhe ndryshimet që u bën statutit të partisë nga Asambleja Kombëtare. Intervistat e dy gazetarëve të njohur do t'i ndiqnin në fund të këtij edicioni lajmesh në rubrikën tonë speciale. Dhe kritika për opozitën adresoi sot edhe Ministri e Integrimit zonja Majlinda Bregu, sipas së cilës opozita nuk ka qenë një bashkëudhëtare deri në proceset integruese të vendit, sepse nuk i zbatoi detyrimet e saj sipas ligjit në kohën e dur. Këto deklarata zonja Bregu i ka dhënë emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu, i cili do transmetohet ditën e martë, një ditë përpara se Shqipëria të dorëzojë pyetësorin e plotësuar tashmë në Bashkimin Evropian. Një nga përgatitjet më të rëndësishme të ditëve të fundit në raportet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian është dorëzimi pyetësorit për të cilin Ministre e Integrimit Majlinda Bregu zbulon se çdo gjë është thuajse finalizuar. Në një intervistë për emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu, e cila do të shfaqet mbrëmjen e së martës në televizionin Klan, një ditë para dorëzimit të pyetësorit nga delegacioni shqiptar në Bruksel, të gjithë do të kenë mundësi të mësojnë se çfarë është në të vërtetë ky pyetësor, si veprohet pas dorëzimit dhe kush e gjykon, pikat më të kërkuara nga Bashkimi Evropian apo dhe tjera informacione të cilat do t'japin një panoramë të plotë mbi ecurinë e deri tanishme të raporteve Shqipëri-Bashkimi Evropian. Jo pak, janë 2284 pyetje dhe ne kemi llogaritur rreth 2009 pyetje, sepse çdo pyetje ka edhe 9 pyetje brenda saj, të cilat paraqisin në një 384 faqe një informacion të detajuar. Ministria Bregu zbulon për emisionin Opinion disa nga pyetjet, të cilat janë pjesë e këtij pyetësori për të cilin interesi publik ka qenë shumë i madh. A ka ndonjë sistem certifikimi për biletat që shiten në kinemat e njohura zyrtarisht në nivel kombëtar? Apo ka pyetje në kapitullin dhe në të arsimit dhe të kulturës, të cilat kërkojnë detaje për arsimimin e fëmijëve të shtetasve të Bashkimit Evropian, të cilët jetojnë në Shqipëri. Pra, nëse kanë shkolla të caktuara, nëse kanë ndonjë detyrim për të ndjekur sipas ligjit shqiptar arsimin e detyrueshëm. Puna voluminoze, angazhimi i administratës dhe ekspertëve më të mirë si në përkthim ashtu edhe në linjat përkatëse të cilave u drejtoheshin pyetjet, tashmë janë dokumentuar dhe kjo është një përgjegjësi e cila sipas ministres Bregu në çdo rast mund të jetë verifikueshme nga ekspertët e Brukselit. Të sigurohen që ka përgatitur legjislacionin, që ka marrë masa. Këto kthehen dhe përkthehen në detyrimet e mëpasshme, përkthehen në pyetje sot në mënyrë që të ketë një ndjenjë sigurie më të madhe, se janë marrë seriozisht dhe se do të ketë më pak probleme në antarësimin e ardhshëm. Pra, pyetësori i Shqipërisë për shembull ka 4 kapituj më shumë se sa pyetësori i Kroacisë. E pyetur në lidhje me qëndrimin që opozita ka mbajtur dhe po mban në të gjithë këtë proces të rëndësishëm për Shqipërinë, Ministri i Integrimit deklaron: Kjo tendencë dhe kjo sjellje e opozitës është krejtësisht kundër dhe nuk ecën paralel në procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Për këtë, ky proces është një përgjegjësi historike saj qeverisë, saj qytetarëve të cilët kontribuojnë apo administratës janë pjesë e këtij procesi, por absolutisht është një përgjegjësi historike e të gjithë politikanëve dhe klasës politike në Shqipëri. Opozita nuk duhet kishte bërë asgjë të cilën e sheh të pamundur apo asnjë sakrilegj që për opozitën do të quaj i tillë. Intervistën e plot, shumë materiale të tjera historike dhe dokumentuese mbi të gjithë procesin integrues të Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të keni mundësi të ndiqni të martën në mbrëmje në emisionin Opinion. Do të vijojmë të tjera informacione. Pas premtimit dhënë zëvendës kryeministrit dhe ministrit jashtëm shqiptar Ilir Meta në Beograd, Presidenti serb Boris Tadiç ka vizituar loginën e Preshevës, ku është takuar me komunitetin shqiptar. Gjithë takimit atje, e ju ka kërkuar shqiptarëve të ngrenë këshillin e tyre kombëtar dhe të marrin përgjegjësitë për zhvillimin e shtetit në të cilin jetojnë. Në një vizitë në qytetin e Medvegjës, në luginën e Preshevës, Presidenti serb Boris Tadiç i ka bërë thirrje komunitetit shqiptar të formojë këshillin kombëtar e të ndërmarrë vetë përgjegjësinë për zhvillimin e shtetit në të cilin jetojnë. Tadiç bisedoi me studentë shqiptar në Fakultetin Ekonomik dhe Juridik të qytetit dhe inkurajoi ata që të marrin pjesë në institucionet kombëtare në Serbi, duke thënë se ky shtet është edhe vendi i tyre. Sipas tij, ky integrim do të ndikojë direkt në zhvillimin e vendit. Po kështu, Presidenti serb shprehu shqetësim edhe për diferencat e zhvillimit që ekzistojnë mes veriut dhe jugut në Preshevë, duke thënë se ky është një problem që nuk mund të zgjidhet në një kohë të shkurtër, pasi kërkon angazhimin e brezave të ardhshëm. Ai tha se investimet janë të rralla në jug për shkak të infrastrukturës së pazhvilluar. Për sa i përket çështjes së Kosovës, Tadić tha se Serbia ka detyrë të mbrojë integritetin e saj, por këtë po e bën në mënyrë paqësore,
sepse pa paqe sipas tij nuk ka stabilitet në rajon. Vizita e Tadiçit vjen pas asaj të zëvendës kryeministrit dhe ministrit të punëve të jashtme Ilir Meta në Beograd. Takimi me presidentin Tadiç dhe ministrin e jashtëm Jeremić u vlerësua si shenjë përmirësimit të marrëdhënieve Shqipëri-Serbi. Gjatë takimit me Metën, Tadiç premtoi se qeveria e Serbisë do të bëjë më shumë për shqiptarët në luginën e Preshevës. Në Kosovë sot qëndroi zëvendës sekretari amerikan James Steinberg, i cili shprehu edhe një herë qëndrimin e Washingtonit për të mbështetur shtetin më të ri në botës në proceset e veta të integrimit euroatlantik. Kosovarët nuk kanë mik më të madh se shtetin që përfaqëson ky njeri. Si korridor rendi, atë presin së bashku presidenti Fatmir Sejdiu e kryeministri Hashim Thaçi. Edhe shtrëngimi i duarve ishte shumë miqësor. Zëvendës sekretari i shtetit amerikan James Steinberg e thot në Prishtina që kanë dëshirë të dëgjojnë kosovarët. Ne dëshirojmë të jemi partneri juaj në secilin hap në arritjen e sukseseve dhe shpresave për të ardhmen. Ai foli edhe për fqinin verior me të cilin kosovarët nuk shkojnë mirë. Pavarësisht dallimeve rreth statusit, ne mbështesim fuqishëm edhe Serbinë si pjesë e komunitetit evropian. Steinberg erdhi në Prishtinë pas vizitës që i bëri Beogradit. Sipas tij, edhe përkundër dallimeve rreth statusit, këto dy vende mund të bashkëpunojnë në luftë kundër krimit, korrupsionit e doganave. Nga takimi me zyrtarët serb kam kuptuar se ka vend në disa prej këtyre çështjeve, edhe pse dallimet politike mbesin. Gjatë takimit, presidenti e kryeministri e kanë informuar amerikanin me progresin e arritur në Kosovë gjatë 2 viteve të pavarësimit. Prandaj theksuam po kështu ato detyra dhe borxhet që i kemi marrë para qytetarëve të vendit për të bërë punë për jetë më të mirë të tyre, por edhe për relacionet e tjera të veçanta që kanë bënë me aspektet e politikave që zhvillon Kosova në aspektin ndërkombëtar. Kryeministri foli për implementimin e strategjisë për veriun dhe për projektet e tjera të qeverisë. Është një progres substancial i ndërtimit të shtetit tonë demokratik, i shoqërisë shumë etnike, i veprimeve tona angazhuese në kuptimin e integrimit gjitha komuniteteve në kuadër të kësaj edhe të vazhdimit të implementimit të strategjisë për veriun. Zëvendës sekretari i shtetit Steinberg vizitoi edhe manastirin e Graçanicës dhe u takua me kryetarët serb të 3 komunave të reja. Ndërkohë, kryetarja e kuvendit zonja Josefina Topalli ka zhvilluar takime sot me homologun e saj kosovar Kresniqi, me cilin së bashku në një konferencë përshtyp kanë deklaruar se dy vendet do të shkruajnë marrëveshje të tjera bashkëpunimi. Zonja Topalli e garantoi zotin Kresniqi se Kosova do të njihet edhe nga shumë vende të tjera të botës. Shqipëria dhe Kosova do të nënshkruajnë shumë shpejt marrëveshje të reja veçanërisht për lehtësimin e bashkëpunimit ekonomik, përveç zbatimit më intensiv të 58 marrëveshjeve ekzistuese. Konkretizimi i mëtejshëm dhe intensifikimi i kësaj marrëdhënie të veçantë u diskutua në takimin mes kryetares së Kuvendit të Shqipërisë Josefina Topalli dhe kryetarit të Kuvendit të Kosovës Jakub Kresniqi. Gjatë fjalës së saj, Topalli u ndal tek pavarësia e Kosovës, duke siguruar homologun kosovar për përkrahje të veçantë për një proces të pakthyeshëm si kundër e cilësoj njohjen e shtetit më të ri në botë. Vlerësojmë gjykatën e ndërkombëtare të drejtësisë, cili do që t'jetë mendimi këshillimor i kësaj gjykate, asgjë nuk cënon më pavarësinë, meqense është një proces i pakthyeshëm dhe i mbyllur, një njohje e së cilës është në vazhdimsi. Bashkë me kryetarin jemi shumë optimist që në të ardhmen vendet të tjera të reja, shumë shpejt biles do shtohen në numrin e këtij vargu të gjatë të vendeve që tashmë e kanë njohur Kosovën. Në fjalën e tij, Kresniqi shprehu besimin se heqja e vizave për popullin shqiptar përbën një shpresë të madhe dhe për Kosovën. Ne presim që së shpejti Shqipëria të bëhet pjesë integrale e Bashkimit Evropian. Presim që së shpejti, ndoshta më shpejt se kaq, Shqipëria të kenë mundësi të një lëvizje të lirë në gjithë Evropën edhe përtej Evropës. Sa kaq, kryetarët e kuvendeve të Shqipërisë dhe Kosovës rënë dakord për hartimin e një agjende të përbashkët të vizitave të komisioneve parlamentare për shkëmbimin e përvojave. Kreu i kuvendit kosovar pati dhe një takim me Kryeministrin Sali Berisha, ku u diskutua për marrëdhënie dypalçe dhe kontributin e Shqipërisë për njohjen e pavarësisë së Kosovës.
Shqipëria do të përfitojë brenda aktiviti një regjim pa vize në hapësirën Schengen. Kjo ka qenë garanci edhe nga zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm Ilir Meta, gjatë takimit që zhvilloi me koordinatorin për strategjinë e veriut të Kosovës, me të cilin bisedoi edhe për çështje të tjera, si integrimi i komunitetit serb në Kosovë apo edhe stabiliteti në këtë vend. Zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm Ilir Meta mbështet deklaratat e europarlamentares Boris Tadiç, e cila gjatë debatave në Parlamentin Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor ka mbështetur futjen në Bashkimin Evropian të Shqipërisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. Është plotësisht e sigurt se Shqipëria do ta fitojë dhe shqiptarët liberalizimin e vizave brenda këtij viti, pikërisht për shkak të këtij progresi të jashtëzakonshëm që është bërë në të katër blloqet e udhërrufysit për liberalizimin e vizave. Meta e dha këtë deklaratë gjatë takimit me koordinatorin e strategjisë së veriut në Kosovë, Ylber Hysa. Sipas tij, parimi i kësaj vizite është realizimi i strategjisë me mjete politike dhe implementimi i saj si domosdoshmëri për bashkëtesë mes dy komuniteteve. Tu jemi sot të bashkëbisedojmë, siç jemi të gatshëm të bashkëbisedojmë me gjithë partnerët tjerë rajonal të cilët duhet të ndihmojnë në zgjedhjen e çështjes të veriut, e cila në një mënyrë apo tjetër u takon të gjithë atyre të cilët dëshirojnë një stabilitet rajonal. Tashmë, për të garantuar të ardhmen e komunitetit serb në Kosovë, nuk kemi të bëjmë vetëm me probleme të sigurisë të cilat mendoj se janë gjithnjë më pak në rendin e ditës, pasi ka një progres të jashtëzakonshëm në të gjithë vendin, por në mënyrë të veçantë janë problemet ekonomike dhe sociale. Sepse dim që ka akoma njerëz që dëshirojnë të largohen nga vendet tona jo për arsye etnike, por për arsye ekonomike dhe sociale. Kreu i qeverisë Sali Berisha, gjatë takimit që pati në mesditë me koordinatorin e qeverisë së Kosovës së Veriut, tha se do të mbështesë qeverinë legjitime të Kosovës në të gjitha aspektet që synojnë zhvillimin dhe harmoninë midis komuniteteve në Mitrovicën Veriore. Ai deklaroi se do të mbështesë çdo faktor dhe iniciativë e cila synon zhvillimin e integruar, procesin, harmoninë e bashkëpunimit midis dy komuniteteve në Mitrovicë, duke kërkuar që ky gest të rezonojë njëkohësisht me ato segmente të politikës serbe, me të rreqjen e veprimeve paralele bllokuese në këtë komunë, vlerësoi Kryeministri Berisha. Trajneri i besës Shpëtim Duroj është drejtuar tashmë organeve kompetente për të denoncuar dhunën e ushtruar ndaj tij nga kryetari i Bashkisë së Peqinit Ilir Rushi. Gazetari Erion Todhe bisedoi me zotin Duro më njëherë se po i ka dalë nga ambientet e komisariatit nr. 2. Trajneri i besës ka theksuar se dhuna e ushtruar nga një pushtetar është një akt skandaloz dhe shembull i keq për tifozërinë. Trajneri i besës Shpëtim Duroj ka paditur kryetarin e Bashkisë së Peqinit Ilir Rushi pas goditjes barbare të këtij të fundit dhe zëvendësit të tij në përfundim të ndeshjes Shkumbini Besa. Shpëtim Duroj është ende i tronditur nga veprimi i qytetarit të parë të Peqinit. Pasi ka bërë vizitat e rastit në spitalin ushtarak, ai është drejtuar rajonit nr. 2 në Tiranë. Goditëm barbarisht me grushta nga një person në mënyrë të papritur, po pastaj mora vesh që më thanë që ishte kryetari i Bashkisë të Peqinit. Një veprim doon që ka shqetësuar jashtë mase, sepse jam në moshën 51 vjeçare dhe për herë të parë kam qenë futbollist, trajner, marr grushta nga të tjerët. Ai po tepër më shqetëson fakti që merret jo nga një tifoz, se do t'ia falja padyshim sepse tifozi është tifoz, por marr grushta nga një figurë kryesore të qytetit që pretendon të udhëheqë këtë qytet dhe jep një shembull skandaloz. Ai nuk është kryetar bashkie. Federata e futbollit i ka dhënë mbështetjen e vet trajnerit të besës në ndjekjen e kësaj çështje nga ana ligjore. Komisionet disiplinore të federatës në mbledhjen e radhës do të marrin masat ndërshkimore ndaj klubit të Shkumbinit, i cili rrezikon minimalisht nga 4 deri në 6 javë pesullim të fushës. Dje në fushën sportive të Peqinit veç dhunës së ushtruar nga kryetari i Bashkisë Rushi ndaj Shpëtim Duros, tifozët Peqinas thyen edhe një kamera të televizionit Klan. Një veprim shumë i ulët që plotson kornizën e dhunës në stadiumet shqiptare, por ky nuk ishte rasti i parë i akteve të tilla në fushën e Peqinit. Kësaj here në to është përfshirë vetë qytetari i parë, por në raste të tjera, sherret kanë patur protagonistë të tjerë të njohur, nga drejtues të klubit e deri në deputet. Inspektoriati i ndërtimit do të ndërmarrë një aksion në shkallë të gjerë për prishjen e ndërtimeve pa leje në zonën e Bregdetit dhe akset rrugore kryesore kombëtare. Këtë gjë ka deklaruar kreuri i inspektoriatit, zoti Gjergj Bojaxhi, i cili në një komunikim me mediat ka shtuar se nuk do të lejojë zvarritje apo mos respektim të ligjit.
Gjergj Bojaxhi është emri i ri në krye të Inspektoriatit të Ndërtimit, i prezantuar në postin e ri nga Ministri i Punëve Publike Sokol Oldashit para ditën e së njëjtës. Bojaxhi tha se ndërtimet në Bregdet dhe ato përgjatë akseve rrugore kombëtare do të jenë zonat parësore ku do të ndërhyjë Inspektoriati i Ndërtimit. Unë shikoj fenomenin e ndërtimeve pa leje si një kancer që vazhdon të deformojë hapësirat urbane në qytetet dhe fshatrat tona. Inspektoriati do të ketë zona prioritare si akset rrugore, akset energjetike, parqet kombëtare, kurora e gjelbër e kryeqytetit të vendit, si dhe zonën e Bregdetit, pesazhi i cilës është një pasuri kombëtare dhe ne në mënyrë sistematike do ta pastrojmë nga ndërtimet pa leje. Ministri Oldashi shprehu besim se ish drejtori i Keshit, tashmë në krye të Inspektoriatit të Ndërtimit, do të vijojë të punojë me përkushtim në zbatim të ligjit. Situata është e tillë që nuk kemi më vetëm individ qytetarë që ndërtojnë në mënyrë po themi ekstra ligjore, por kemi filluar së fundmit kemi institucione të pushtetit vendor që po abuzojnë me ligjin dhe po ndërtojnë në mënyrë të paligjshme. Besoj që qëndrimi duhet jetë i njëjtë në të dyja palëve. Jam i bindur që zoti Bojaxhi do t'i japi përmasën e dur Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik, sikurse thonë, dhe nuk është i shprehje ime, por kam të huazuar këtë, me pinca bëri goxha punë, me buldozer do bëj akoma më shumë. Sonte në orën 21 në mbrëmje, në emisionin Opinion gazetarit Blendi Fevziu i ftuar do të jetë Ministri i Transporteve dhe Punëve Publike Sokol Oldashi, i cili do t'i përgjigjet pyetjeve të një paneli gazetarësh. Ndër pikat kryesore të diskutimit do të jenë debatet për sheshin Skënderbej, konflikti qeveri-bashki dhe sa real është ai, infrastruktura rrugore e Shqipërisë, ku jemi dhe sa kohë ka mbetur për të përfunduar projektet më të reja për infrastrukturën rrugore në të gjithë vendin, nga veriu në jug. Ndër çështjet që do të debatohen sonte është edhe projekti për Boshtin e Jugut, si dhe autostradën Tiranë-Elbasan. Rektori i Universitetit të Tiranës, Dhori Kule, ka emëruar sot 3 pedagogë të rinj, të cilët kanë mbaruar studimet jashtë Shqipërisë. Alban Dibra dhe Arvin Dibra, të dy mjek në shërbimin kardiologjik në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, i janë shtuar stafit pedagogjik në Fakultetin e Mjekësisë, ndërsa Sokol Mëngjeri është emëruar pedagog në Fakultetin e Drejtësisë në Tiranë. Gjatë ceremonisë e emërimit të 3 pedagogëve të rinj, rektori vuri theksin tek prioriteti që qeveria do t'ju japë vazhdimisht të rinjve që diplomohen në shkollat perëndimore dhe kthehen për të dhënë kontributin e tyre në vendin tonë. Po ashtu të pranishëm ishin edhe shefat të shërbimeve të ndryshme të QSOT-s dhe mjek, të cilët vlerësuan punën e mjekëve të rinj. Ditë historike për gjeopolitikën, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia në Prag kanë arritur të nënshkruar marrëveshjen për reduktimin e armëve bërthamore START 2. Presidenti amerikan Barack Obama foli për marrëveshjen më gjithëpërfshirëse në 20 vitet e fundit, në një kohë që homologu rus Dmitri Medvedev e cilësoi traktatin një dokument nga i cili varet e ardhmja e planetit. Një tjetër çështje që u diskutua në takimin mes dy presidentëve ishte programi nuklear i Iranit, ku dy liderët deklaruan se nuk do të tolerojnë veprime që cënojnë sigurinë globale. Marrëveshja në fjalë zëvendëson traktatin e nënshkruar në vitin 1991 START 1, i cili skadoi në muajin dhjetor. Të dyja palët angazhohen të zvoglojnë arsenalin e tyre të armëve me gati 30% në 7 vitet e ardhshme. Traktati parashikon reduktimin e mbushjeve nukleare nga 2200 në 1550. Pasi kemi përjetuar këto ditë emocionet e Champions League-s dhe përsektimit të skuadrave gjysmë finaliste, rikthehet një tjetër kompeticion i rëndësishëm në Supersport. UEFA Europa League, sonte do të zhvillohen takimet e dyta që do të përcaktojnë ekipet gjysmë finaliste. Takimet që priten me interes janë Liverpool, Benfica dhe Atletico Madrid, Valencia. Liverpool e ka humbur ndeshjen e parë 2-1, por goli i vetëm mund të jetë një avantazh. Ekipi i drejtuar nga Benitez nuk po shkon mirë në kampionat dhe ndoshta Kupa Europa League mund të jetë trofeu i vetëm që ja vlen të luftosh. Në Spanjë do të luhet pjesa e dytë e përballjes mes Atletico Madrid dhe Valencias, që kanë barazuar 2-2 në të parën. Gjithsesi më favorit për këtë takim është Atletico, pasi ka shënuar 2 gola në fushën kundërshtare. Veç këtyre dy ndeshjeve do të luhen edhe Standard Liège Hamburg dhe Wolfsburg Fulham. Të gjitha takimet do të transmetohen ekskluzivisht në paketën Supersport.
Do të vijmë të flasim për një tjetër informacion. Nën kujdesin e Unionit Kombëtar Artistik është zhvilluar në fshatin Deçiç në Tuzë të Malit të Zi një ceremoni përkujtimore. U kremtua 99 vjetori ngritjes së flamurit kombëtar në shtëpinë e heroit Det Xholuli. Në kujtim të kësaj dite, çdo vit qindra persona mblidhen në fshatin Deçiç, ndërsa shtëpia e Det Xholulit është ndëruar në muze. Përvjetori 99 ishte më i veçantë pasi muzeu pasurua me fotografi të pa ekspozuara më parë dhe materiale të tjera të kohës. Fjalën e rastit e mbajti presidenti i Unionit Artistik Azgan Haklaj. Në aktivitet ishin të pranishëm edhe ministri malazezi pakicave kombëtare Ferhat Dinosha, ambasadori shqiptar në Maltëzi Tonin Beci e të tjerë. Ndërsa kryetari i shoqatës Det Xholuli, Gjon Tusha dhe nipi i heroit Vat Marashi u ndalën në mënyrë të veçantë tek roli i luftëtarit dhe gjurmët e tij në histori. Për të pranishmit u zhvillua edhe një koncert me artist nga 3 vet shqiptare. Do të rikthehemi edhe një herë në një nga informacionet që u bërë me dje gjatë këtij edicioni lajmesh. Bëhet fjalë për komentimet lidhur me aksionet politike të ndërmarra nga kreu socialist Edi Rama pas humbjes së zgjedhjeve. Por një pjesë të analistëve ato janë të dështuara. Blendi Fevziu dhe Andi Bushati në një intervistë për televizionin Klan kanë folur për marrëdhëniet e kushtëzuara me parlamentin që ka Partia Socialiste, me ndryshimet më të fundit në statut të miratuara në Asamblen Kombëtare. Unë ftoj që opinionet e tyre të ndiqni menjëherë pas siglës mbyllëse të këtij edicioni lajmesh. Ju kujtoj edhe një herë tvklan.al, adresën tonë zyrtare në internet, ku mund të merrni lajme në kohë reale nga vendi e nga bota, e mund të ndiqni 24 orë live online në programacionet e televizionit tonë. Në mbrëmje në orën 21 mos mungoni në opinion. Përballë Blendi Fevziut, Sokol Dashi, Ministri i Transporteve. Bashkëmirupafshim. Si shikoni zhvillimet më të fundit në Partinë Socialiste? Rikthimi në parlament, por një rikthim, një marrëdhënie kushtëzuar me parlamentin, rifillimi i protestave, ndryshimet në statutin e partisë, thirrja e një kongresi. Gjitha këto zhvillime si u duken? Ajo që kthimi në parlament duket krejt normal, fillimi i protestave më duket po kaq normale sepse është një element krejt normal i demokracisë. Përsa i takon atij që konsiderohet kthimi kushtëzuar, në gjykimin tim është thjesht një sforcim për të gjetur një fjalë të bukur, e cila duket sikur kënaq në një farë mënyre ose justifikon në një farë mënyre qëndrimin e deri tani, por nuk ka logjik. Në parlament o je o nuk je. Përsa i përket protestave, dhe aq më tepër, unë mendoj që protestat që mund vazhdojnë të përqendrohen tek hapja kutive, transparencë e zgjedhjeve nuk kanë sukses. Për mua ky cikël është i mbyllur. Gjykoj që edhe në këtë rast është pak e vonuar. Protestat ekonomike do të kishin qenë më të suksesshme gjatë dimrit, kur popullata ka më shumë probleme sesa në pranverë, kur fillon të zhvillohet dhe turizmi dhe të lulëzojnë dhe aktivitete sezonale, të cilat kanë një peshë shumë të madhe në ekonominë e Shqipërisë. Në thelb që një opozitë të dalin në protest dhe të protestojë nuk ka asnjë gjë negative. Nuk ka asnjë gjë negative sepse opozita mundet të protestojë, siç ajo proteston kryesisht për votën e lirë, por problemi themelor i këtij aksioni të opozitës është dhe një gjë tjetër, që sa të lehtë ke të bësh transparencë për gjithë shoqërinë shqiptare, kur mundohesh të kufizosh kufit e transparencës brenda vetes. Dhe këtu ka një kontradikt midis aksionit të opozitës, se ndërsa predikon këtë transparencë për gjithë shoqërinë shqiptare, që është një gjë shumë e mirë, gjithmonë e më tepër po vjen duke të kurrur kufit e transparencës brenda vetes. Dje Asambleja e Partisë Socialiste i ka bërë disa ndryshime statutit të kësaj partie. A mendoni ju se rrezikon ai që mund të quhet fraksioni blushi, lëvizja për mendimin ndryshe nga ky vendim? Mos e merrni kaq seriozisht statutin e partisë, nuk ja vlen kaq vëmendje mediatike, sepse Partia Socialiste, ndoshta edhe Partia Demokratike, por Partia Socialiste që po flasim për të dhe që e kujtoj, e ka ndruar statutin dhe e kthen her parç, her mbrapa sipas interesave të drejtuesve të saj partie sa herë duhet. Statutet e partisë bëhen në funksion të kryetarit të partisë. Shqipëria nuk e ka këtë kulturë që statuti të jetë i pacënueshëm, i paprekshëm dhe të reformohet vetëm në raport me zhvillimet e nevojshme dhe jo me interesat e individëve. Unë shoh një problem i cili është kontestuar në Asamble, ka qenë propozimi i Blushit që kryetari i partisë i cili humb zgjedhjet mos të ketë drejtë rikandidimi. Pra mos gjejmë një artific juridik sipas cilit unë humba zgjedhjet dash dorëheqjem, por rikandidoj prapë dhe i fitoj për një mandat tjetër. Tashmë dihej që ideja për të bërë sankcionuar fraksionet ose mendimin ndryshe si quaj nuk do fitonte në Partinë Socialiste. Pra nga kjo anë nuk kemi një surprizë. Kryetari i rizgjedhur i Partisë Socialiste është rizgjedhur
megjithse ka tradhuar këtë parim të vetin, është ai një nga njerëzit që dikur promovonte idenë për të pasur fraksione brenda Partisë Socialiste. Pra më shumë se një çështje e Partisë Socialiste në përgjithësi, që me sa duket ka votuar në shumicë për mos pasur fraksione brenda vetes, kjo është një çështje personale e zotit Rama dhe e koherencës së tij politike, që sa i përmbahet ai gjërave që thot.